Sunday Tership-a. Sehr schön, schon weiter manier. Post grün. Mode, please, mode, please. Mode, vlajt i boj kret, ma mbrapa. Kush donën, ne t'lajmerohet. Hello, hello, kret. Kjo. Mode. Mode fort të tjeni shipe. Emrin, please. Erion, përshëndetje, besart. Mizo, beshje. Am shat në YouTube cik, kësa që fe cusha o vësa. Kuy, avon mod, please. Hajt. Bon mot. Ja djem dot. Se shmo me ma mot. Djem, tash gadal ti boj disa mot. Disa, mu arda nja dy. Mu. Krejtë. Prit një djem pak më gadal. Masaker. Ti zgjedh gadal disa. Kush ka fat? Tre jam, edhe njam. Po, prit për momentin njam. Dalë krejt live stream. Të lutë mod. Pse me kërrejt se dje, me tha kom të bo mod. Pse dë. Shkupi po pa tjetër, ne folëm dje. Ma qo. Ty ta kom bo mod, please. Mod, pa zotin. Moda nesër, ma. Please. Tem kush don mod? mod. Aktiv kesh mu. Drillon. Lon t'kam boti mod. It's Amir Jakub PUBG. Ta lanzin beri e rblin dhe miri unë mod. Mod please. So. Da. E meriton. Djem, për momentin i kam bo dikund ke 6 mod. Ti boj edhe 4 që t'jen 10. Atër, prej nesër të shofim kush është shumë aktiv këtu. Ato t'i boj mod. Kush nuk janë shumë aktiv, normal që ato atër hikin. Ki djem. Tashën e dy kam bet. Okej.
denne të mëtë It's Amir, s'ka problem Ku sa shumë janë të shkrujt Q Djenë për momentin i bora disa mod edhe ma mbrap ose nesër atërë bëjmë prap mod tash besoj që doni me pasi luj FIFA unë e këtu besoj që t'ja fillojmë a jeni gati për lojën e par kush është gati për lojën e par edhe ma mbrap a foli ma prap për moda Djen Po, gati Ashtu Ja fillojnë me lojën e parë, djen Se kretë janë të rriti Kë shumë janë të shkryt Më falni që s'mundëm kretë direkt me njerë mod me i bo Please mod se jetim jam Like, po, hajde hin luj Unë hajde fitore Dim, hajde me lojën e parë dhe fitoren e parë. Jam me Ramazan, s'jam 100% i koncentrum, po për ju, me gjithë ju, fitoj. Pra mu shtë të fejë mahtë. Ca e mahtë. GG, hajde. Hajde, Dim. Loja par Sak e mahe dim Ok Ekipe në ka ok Një është shmir Ja fillojmë djem Me lojën e par Kush është përfitore? Ja fillojmë Se dje kush ishte live, e pa që se kisha fatin atë shumë, po shpresojmë që sot t'kemi mati për fat. A ka në ditë karierë modë Po, pa tjetër bashkë bisedoshim me vlajnë Karierë modë, sigurisht që të bojmë një Gjithashtu me ju, kujdes për Felipe Anderson Shipe Po, e di Së është i mirë Hajde like dhe sub Dim edhe falimderit krejtve që më ka bo like edhe sub Thuj mos blokoj ma të u qanë të blokojnë Dim mos blokoni ma qatin Në to më ndoj, modat Po, modat Andaj zdu ishe shumë të bosh Mos i blokonin me njerë qatat, ne qkrujnë për moda, s'ka gajle, folim ma mrapa. Goli par Djemë ose blokoni me njerë Në qatë
me tut me u koncentru. Dude, me u koncentru tash pak se ky kundështari nuk ka shtë edhe që i keq. Puh, edhe ma dha tash. Njëse minu edhe u bon mund. A fol mër gjermanisht. Mundëm edhe gjermanisht me folë, se unë jam pi Zvicri, jetoj në Zvicër. Po, besoj se shumicat janë shqiptar, pra ndaj folim shqip. Fortnite, po po. Antash këto dit luim FIFA në fillim, se këtu jam ma i fort. Në Fortnite nuk dija la shumë mirë me lujt. Kisha fat tash. Djem du të pa tjetër me më koncentru, se këshu kure ledzoj chatin. Wo wohnst du? In Bern, in Bern. Unë sot me Elsonin, së dit du të më mbrave me Elsonin me fol, krejt follow gëtinjë në Instagram. Pardjem, 736 ajde ma shumë se e meriton. Dje ma u bloku streami, apo shumë i fort kokën FIFA. Ama me dujnë e veti kom edhe 100% të muj. Follow në kush lunë PUBG. Sa fitore draft i ki, draft nuk luj shumë. Ajde fitore bro. Dim, a është bloku streami, apo jo, se këtu të mu... A, jo, së është bloku, oke, okay, super. Tash, duhet me koncentru, për me fitu lojen.
Haydi. A to ne logo, ne, tam ne, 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 se skeš knej. Pre momenti naš kred na regu. Laka zet. Shum e fart ashtën. 94 është i team of the season. Djem ku që zi. Lajse shred, lajse shred. Mit e krejt, po tash duhet me e myt. Komplet. Qfar faulli? Këtë se si kushtonë së shpejt like. A lunë në PC jo, në PlayStation. FIFA's. Kam lujt po Fortnite nga pak, GTA. Në të ardhme sigurisht të bëjë edhe ma tepër loja, po në fillim njerë FIFA. Da
No, vjen me dyta e shtatis. Top ship i lunën në PlayStation. Yes, djenë! Puuu, majdë shipë! Hajde krejt shipë! Në idem, e top ship në qka lunën në PC, PS4, PlayStation 4. Hajde like. Ku je be shipe, jetë mirë lika, ja be shipe, ti ku je? Vetëm faul referon këj referi. Tut pak minutat, që të 36 minuta është. No, djenë nuk e dha, a ka moda e ndrit, po, por i kam bo tash për momentin disa moda, tash prej nesër ose kështu qofi njerë, ose në të ardhmen, sigurisht që dhe ketë, se zbesoj të jenë krejt gjithmon aktiv. Yes, fitore. Fitore. Mot se jetim jo. GG. Apo më më të regu qka do me thonë që kjo ka 18-4. Po endrit, për momentin jam ultimate të lujt Weekend League. Weekend League duhet gjdo fund tjave prej të premtës deri të djelen, natën, 30 loja me lujt. Prej 30 lojeve, për momentin i kam bo tash loja 19, këshu fitorja 19, edhe 4 hupje i kam bo deri tash. Duhet tash me ndru të teksti këto. 19-4. Super. Ta shëndrum. Shoja pak zonin komentatorit. Ok. Duhet me këthe. Përme me emrin Ermal e kam. Përshëndeti Ermal. Ooooo. Nuna dhe aj FIFA. Urime. Hui. Ajde laj kre. Qeli pak. Gjigjive. Maj forti. Përme me emrin Erion. Ku je bre king, flamur, qeli pak, luj me vlavin tam një kundër një. Agon, sigurisht të luj mama jo sot, se ta është duhet edhe 7 loja me i lujt djen. Kush është për draft? Draft e bojmë sigurisht. Do shaj boj edhe 2 loja tash, atër ja fillojmë
një draft me bo ekipin bashk me ju. Hajtë bo mëtë se shaka bona se si jam jeti në flisë. Kliko që atu, e një limit e fa, bro, është prej Zvicra dhe lumë FIFA. Jo, limit e fa nuk e njo, përmejmë në emre Gent. Gent, përshëndetje Gent. Gjeti, a ke linë në Zvicra, a ke shku ma vonë? Kam linë këtu në Zvicrë djenë? A u dalë PUBG në PS4 po donat? Ka dalë... Ska mod të lese dhe... Aha, Cherry Pack. Karrier mod bone. Po pa tjetër në të artëmën karrier mod me bo, je baba, boje, falim deri shumë djemë, heja lunë mirë GTA. GTA për para lusha shumë mirë, po, por ta është kam lujtë gjako, bo mod. A madë limanit e faun, në të artëmën sigurisht që të boje dhe disa moda, varet sa aktiv jeni, unë e lujtë FIFA në fort në Uno Gaming. Okej, okay. A lunë Weekend League, fundjave. Në video GTA 5 agon në tartë në sigurisht që po. Sot boja kush a për Fortnite një karrier mon. Luke Kickoff, a mundën e Luke PC me PS4 FIFA? Po, mundësh, po. Unë kisha ta më mirë PlayStation 4. Nesër, a mban mod, please. John Wick, gent, mundëmi me këshyrë. Shkem që mjo, thire Elsonin. Ti shkry një tash Elsonit a ashtën i lirë. Nisja lujen lujen të Journey. Djem në të ardhme se stash sot kam ko edhe për 7 lojat me i lujt. Seftën e partë të ndrojmë njerë këtu komentatorin ma tepër. Edhe atërja fillojnë me lojen e dytë. A mundesh me lujt me mu ose me mashur friend e konfifën të blejmen PC. Kunder PC nuk mundem, duhet pa tjetër në PlayStation me pas. Se unë e vetë në PlayStation lui. Në më në kina e kanë për mu, bro. Jo. Hajde, like. A ke ardhë në Ghost i Varë? Kam qanë Ghost i Varë, Paul? Po, në të ardhë në së di kërë shkoj. Se unë jam i Strugës. Ma të e përshkojnë Strugës në Kosovë. Se në Kosovë e kam qikin e lagës në të në pej. Se në në nësës. Bezi, sa këtë ujnë është nëmë? Apo, se si bravë të në putësë? Kur të vishë, së ditë, është më 7 ditë në djemë të prejmëtën, shkojnë në strukë për 4 ditë, se shoku im, i ngushtë, vlaja ti martohet, e kanë në Prishtinë, po, jam kanë, ama jo gjatë. Vetëm këshu 2-3 orë që kam qanë. Pej kam qanë 2 erë në qytetë. Shka o ka bon që jo farë senja bre burrurë. Jam t'u i la. Djem, shoqja ime është t'u i la. Për ja është aktu dhe ja bon burrurë. Prit një pak. Hajda. Mos bo më këtu këtë gjami se ndërgjoj shumë. Edhe i live që jam. Taj tje merda. E ne jafullojmë direkt me lojën e dytë. Shumë. Kur vjen struk. Të prejmë të në kismet. Dikush po bon shumë. Like tjem që po bon që shumë. Tha shumë që ima shtu i da krejt gjamat këtu. Mendja i shkupit i agamot për më gëti njo. Adrian në të artëmen ndoshta po. Krijoj në ekip. Djem. Ekipën e kam kriju, a ki grua, po. A tje filloj? A don't like them, a ki bebo video në PUBG. Së dim PUBG ndoshta, kam lujt kur kam qanë në struk, me djallin e halës, kam lujt shumë. Bone mod bre, Adrian. Adrian, shumë vete janë të shkru për mod. Prandaj për momentin njërë s'mundem.
se i kam bo disa prej nesra atër të shofi. Bo, mo se i mi të krejt FIFA. E ban në athave, Willy Gaming. Të shofim atër. A jom von Lorik Salahu, jo, se vetëm lojën e parë dheri tash e kam lujt, tash lojën e dytë. Si gjithmonë fillim duhet pak me u koncentru. Elbete jap një dy golla. Zero djem. Hajde krej Qipe. Qiponja djem. Jure po dhe 2-0 me të dhe me e kaprish. A vlavi getinje një tia. Po, bezi 7 është vlaj im. Nuk ka fmi. Hajde Qipe. Shqipëna për ku që zi. Finës e shut anormal. Kjo ishte shut normal. Për cilin ekip bën tifo? Për Dortmundin. A ki fmi jo donat maksimum i sa gola e ki dhanë? Puh, së di shumë. Krejt qati, al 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 al, qëfar e ki gëtin janë? Prom isha shumë aktiv, please bëm më të miran. Shofim më mbrapa, djem të ashtalym një lojen. Me këto kroketas. Ma e farti e veç bëm më të. Si da moda, ku je për momentin. Zvicera, po, agon. Ti me spari me mam. Qëmi të dashur, këtu, goli dytë, Aubameyang, kjo ishte me time finishing njerës. Me e bo fitore Getinjo, mosu. Lam komplet vet. Kurde mone, se po gen po, duhet gada ti reguloj modat. Për momentin janë kret aktiv, djem.
Yes. A lunë Fortnite ose PUBG, po kam lujt po bruda. Ti jam kon aktiv, unë aktion, edhe më ngen gjithë qka shqip, po. E di, po për momentin kemi probleme me moda. Boom! Ndjem edhe kjo ishte time finishing. Nice, mashallah. GG, okay, hajde të jese me 4% jam, okay, bon halal. po, pa tjetër, s'ka problem. Wow. Ej, sa vjeqe, 27 vjeq. Vjeqarik. Ek pute. Penal djem, s'po njëhesh, tash në këtë qati me qelësa, s'po njëhesh shumë, tash është në regull, like, djem. Me di si gjithmonë, shipe, hello Ardian. Nale vetën pak. Si me nalë? Më zboni troll. Pse nuk lunë PS? Donat, pse PS për momentin mus më pëlqejnë atë shumë. FIFA po. Djem, fitoria dytë. Smona, bravo, bro. Besoj që mirë ishte, Adjem. Si u pëlqej? Për me më emrin Besartre Gjepi. Ku jeton? Ardian jetoj në Zvicër. Djem 20 fitore kemi bo. Me ndru të teksti. Trego ekipin, ja, tash me njerë, dhe në Zvicër dhe në Struk, bravo, Almir. Ajde dhim edhe 6 loja kam bet këtu. 3 në shumë i fort, ja, luan falimderit shumë. Dhim, ja, kjo është ekipi im, bro, a luna e dit, jo. Niftar lojtari, ama luj në Xbox, o Xbox unë vetë s'luj, qile një kartë. Cili është lojtari ti preferuar? Ashtë Lionel Messi, sa orë po bon life? Se dit, këto 6 lojat njerë sigurisht po, edhe plus ndoshta një draft. Pse e kelan emrin ekipit 7-7-7, se dit. A, se bepi normal, se 7 është në numri me i preferuar, prandaj, pse s'po lunë 4-2-3-1. Djem, ato që nuk e din, unë po lujt gjithmonë 4-2-3-1. Kështu. Kjo është ekipa, opa. Kjo është ekipa ime këtu në djallë që e shefni.
Kështu, Ronaldon atë pëlqen, po Ronaldo ja shumë shumë i fort është. Dhe me këtu në djatë mundën i ta shefni si luj, në lojnë brenda. Dhe kjo këtu në fillim, ekipa e kam bëhë kështu se be pikret kemi 10 që ta kemë. Si e shefni, kret e kam, vetëm brojtë si majtë, s'kam pas më kajnëca për me bleni lojtarë më të mirë. Dhe me të aban me bë mod vla, Shqip Channel TV. Për momentin njerë, si e shef vetë në chat, jemi shumë moda. Ne që të shofim të regulojnë më mirë. Mos ja të ishni më me moda se ju thani që njerë, a shtu mendi, sub channelin. Djem falimderi gjithë ato që më bëjnë sub, që më përkrajnë gjithmonë. Sot është video 2 live që jemi këtu, dje ishim njerë. Edhe shpresojmë që me bo shumë e live. Like. Hajde dhe mja fillojmë me lojen e tret. Këtu. Japim fitness pak, që t'jen gati për lojen. Ta këm bo sap. Andi, falimderit shumë. Fele me shumë. Në regull. A ki me bo video po të Night Sky. Pa tjetër, a mbo nesër mod. Ta shofim John Wick, kampionati i botës, jo i Zvicrës. Ca ura ki me hi nesër live së di. Se su më kalzojshë, Marzena me kom pas të kisha qitë. Në shqitja një kojnë se. Nano Gaming, sigurisht që shumë veta janë tu e prit Marcelon për një coins. Edhe së di atë isha ma i shpejti atër për me vlen. Ajt oba. No. No, së bepi teshtjes Miku Dorta. Edhe ma rasi tash një gol. Hëjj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 j
Aubameyang. Roberto Firmino. Sie scheinen sich den Gegner zurechtlegen zu wollen. Der Ball läuft gut, aber noch finden sie keine Lücke. Da kommt der Schuss. Der Abwehrspieler hat den Ball klasse geblockt. Und Firmino. Sauber vom Ball getrennt hier. Sieht nicht ungefährlich aus. Jetzt vielleicht der Konter. Geht gut dazwischen. Weg ist der Ball. Da kommt der Pass. Da kommt der Steilpass. Oh. Oh. Nico Schulz. Ahnt hier diesen Pass. Weg ist der Ball. Jetzt in der Anspielstation. Gülle. Er ist für Mino. Und Reus. Musi skupić się. Gdzie kołem siekienia tie Kosovë maçoni Shqipëri. Se këtu në Zvicër e kemi shumë shumë mirë. Shumë,
katastrofë shku, pshi me shi. A këtu t'jen 30 gratë ash. Golasso! Me shi, full shi. Tash, sa kojnë si ki? Së di, duhet me këshur njërë. Ku jeton në Kosovë, Fatlum, jetoj, shifu Mashoni, në Struk, ashen pjesa Mashoni. No, upsides. Kjoj Havertz, bënda për pak, dhe zdo kanë fut një pari, kanë fërdu në PUBG, po, unë e dinja, aje, kanë të kodra e djelit. Të kodra e djelit, së di, duket se jo, se jam sigurt. Ajde Shqipë! Djem, a ishte mirë golli apo jo? Ajde fitom asu pa tjetër. Gjenë në Instagram të kam zëjt diqka rrët modeve që ishme regullu. Okej, okay, fele me diqka. Bravo, kuku. Shqipë! Shansat i kam, po për momentin Hej. Oh. Qish për bon shqiponje në brese s'pe kuptoj hiq. Ndrit me stikun e djast, dy her për në të djast. Te dyta her, duhet me mbajt. Ana djast.
Überraschung. Andra Meimal ist das dann wohl der EU, hey. Mal du hier, du lang, schau mir, du bist all bei TV von ihr. Instagram, po, mir am, kam Instagram, Gettinja, Stadt, der Stadt. Erblin, er kam, Promena, please, Erblin, Pashandetje, Endrit. Tschüss, ein König, Gupermer, Champion. Fero, Gigi, qualifico per me champion. Çfar champion më ndonë? Kuru bot mot. Në fillim sa hym, a është online kjo loj. Po, por mund është ta blesh. Një gëti një halit, përshëndetje. O, kampion, fol ma shumë, please. Po, unë fol ma shumë, po problemi është në kur jam në loj, duhet pak me u koncentru, se për ndryshe i hupim lojat, djem. Edhe është më rëndësi me i fitu, cili vend jenë Kosovë, Alban, jam nga Struga. Shoja pak Zanin. Duket se Zani është normal mirë, se shumica thunë që është krejt në regull. Shefa i këtë anë ti komplet krejt Zanit. Van Dijk be babačkoja. Baba. Okej, djem Elsoni nuk mundet për momentin ashtu e bo një video për Top Ship. Kam qef me loj një loj me ty se loj forte. Okej, ma bon shot out. Du tash edhe një gol me i dham. No, o nejem s'ka mot. Kur ki me qit nëj video, së shpeti. Ku, i ca mirë. Hello, hello. Gol, yes. Bye, bye. Mehmeti, Turku, je një yll, faleminderit, të bënë like, a jetu agjeru po, Riat, në shoja zanin se pak po njesh, e ndrit, a më bënë në ndaut, djem, a është në regull zani, apo, mod, please, kur ka mod, i ca mirë, më shët auto, bro, ja ki, më paljo, Namo Gaming, përse shoutout me ta bo? Miro Zani, Mumi. Okej, ja ki bëllu, shoja noobs. Zani Miro është, Miro Zani, shumë skillsat e miri ki, falimderi shumë. Po në regull është, Zani njësoj si lajeve tjetër. Okej, vojës pak qoje, Miro është, Miro, kur të thot gëtinja? Okej, masiftari ta bo në për live, së di, së di. Shloja pak. A lun edhe real life football, po për para kam lujt profesional të FC Tuni edhe për Macedonin deri në Uniste një djem, por se bepi lëndimeve e ndala s'mundesha që e ki Elsonin e kam shok të mirë luj Fortnite e luj e tjera, po pa tjetër në të artë me ndjem King for FIFA. Fanim derit, bravo për një shqiptar si ti, fele me shumë djem. Shpresoj që në të ardhmen
të bëj tips edhe trikë se shumë se ndë tjerë për me u bo edhe ju matë mirë edhe plus coaching jam të bo në të ardhme ndoshta edhe diçka shumë special për gjithë shqiptarët se për momentin e kemi një agentur unë me vllajin tim i kemi 8 lojtarë. Një lojtar e kemi në Borussia Mönchengladbach, e kemi miqu. Lojtarin e dytë tash edhe pak se shpejti ta qojmë këtu në Zvicër dikundi. Sa kini i ki Getinjo? Broshkova në market në sa një lajfës në... Oke, me ndi fërë me shumë. Bëj video të qata. E din kur del FIFA 20? FIFA 20 del fund shtatorit, djemë. A kime bë video me Elsonin ma, po. Në të ardhmen, sigurisht. Kime fiva i malti, fële me shumë. Gjem, ja fillojmë me lojnë e dytë, të bëjmë të teksti, se kemi bo 21 fitore. Hello Samir, qoja pak zanin Mike. Samir, besoj që mirë ashtën. Ta bona sap, falimderit shumë Halit, falimderit djemë për sap, o i martum vla ytë. Po, edhe vla jashtë i martum, 21 fitore, brava. Ndrit, 21 fitore, nuk ashtë tala shumë. Unë e fillim kur dur FIFA 19, djemë i bosha 28, 29 fitore, 3-4 herë me rend top 100 në bot, por se bepi punës, mund është anë 100% me lujtë ma, edhe e lash 4-5 muaj nuk lujtë a hiqë, edhe tash e fillova prapë. Elzani Sufi, jo, kush ash kush lun Free Fire, rezat ku je bruda. Qysh muj me kontaktu për lojtar, mund është në Instagram me më shkrujt, se datë. Instagram e kam Getinja 77, bom follow, si kemri në FIFA, Genti Vis Bezi, Genti Vis Bezi, ja. Shkruam këtu lart në të djathtë, Genti Viz BEZI. Ta kom bo sa fëllë me shumë. O bro, fol bruda, përse shoutout me ta bo? A ki qef me pas Roberto Carlos? Po, por Roberto Carlos nuk është lojtari ma i mirë, mbrojtësi ma i këtu në katë lojë. Prandaj ka dhe ma të mirë. Ekipën e ka nice. Hej, qka po bon? Apo, luet o champion, po tash luim. Kur shkojmë ne me shkollën e struk, ata gjipet vetëm pas na vinë. Okej, gjipet, po. Dhe në fundi pro play në FIFA 19 për shqiptarëve, rezat fele me shumë, se bëj video. Okej. Puh. A do vish në Gazotët ose në qytetin e Gjilanit? Kismet në të ardhmen, do shta po, të dërgove follow-në sport manager, ja prej Shkupit. Oke, se datë fërë me shumë? Janë pitet over shkojë në struk. Okej, super Genti. Wow, Elzani Sufi është kampion i Slovenisë. Ah, Elzani Sufi. Po, e di. Me kam lexu. Maja është për online season. Jon full champion, ajo kryesorja, është kampion i botës. Problemi është se aty kush lun më shumë ti, mundet me u bë kampion i botës. Ama ajo Sashën e vërteta kampioni botës në FIFA djem. E vërteta është këtu full champions luhet që 2-3 vjetë më rind. Elzani sigurisht është lojtari i mirë në FIFA, por jo në full champions, se online season është në mod tjetër.
Weg ist der Ball. Okay, schon defensiv hast du Leute. Da ist jetzt Platz. Chance zur Führung. Nein. No. Gdzie ma jakie nie pa video czy postował na Instagram dzieć wam doby kurs sedon sedon uuuu rojs dobra video dokończymy mri nimi sama Dom per momenti. Sto già su shota asni gol. Kunder këti duhet pak më ga dalë me lujt e lujt i portierin djen se për ndryshe kishtë e hinë ndoshta hej, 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 nuk e donë në hinë lujt në herë me Sangalen jo, djen Sangalen jo kështu, kunder Sangales po por jo për Sangalen Mai fort në FIFA 19, Ronaldo janë 89. Shumë defensiv është lujt Po Shvega bimi Kili në herë Dream League Soccer, jo Për kënë një kanë finalet të Champions League për Liverpoolin Aber dann kommt doch noch ein Gegenspieler dazwischen. Es
pjesa parë shtit Bruno se bloko komenti drilon. Bënë e video të i dregu skillsat, po pa tjetër a ke lujt në e her lojen rost, jo rustin se kam lujt. E kam dërgju, po, por se kam lujt vet. Delay. Kush ka delay? Djem. Opit, no. Kuje. Shqiptari direkt. Shqipe na për kuqa zi. Fani, dim që nuk komentoj shumë, duhet pa tjetër me fitu, me jap një gol, se kënë mbrojtje, ashen okej. Duhet me qëcu lojen pak. Dhe djem, krejt komentoni me fitore. No, ej, së domen. Ma në fund, kemi fitu se je shqiptare Alban. Fitore, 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 djem. Besoj që golli ishte mirë, nice, me cilën luhet portieri, me R3-shin.
duhet për mbrenda me shtyp me stiku në djathë, për mbrenda me shtyp në djathë ose në të majtë me lëvis për tjerin. Tëthë dysha minut, hello, ku je o ghetto, Juli, ja ku jam, hello pro player, ka njët përshëndetje, je bomba, ja bomba, ja ghetinja, hello free fire, bravo, qëfar, kërri ke, kam një Audi A3-sh, kur është finali Liverpool, të të nëmi ishte mbrom, të mbaj mend pi lojes me Montenegro, unë iste një, okej, se datë. Edhe atë përqiu loja. A është ekipi Kosovës në FIFA 19? Jo, nuk është u kry finalja. Shtini Ibrahimovic, a? Ibrahimovic ma mbrapa. Kur duhet pa tjetër me shti. A ke pas kontakt me YouTube-ena të ndimoj si Ship Gaming? Jo vetëm me Elsonin. Elsoni është i vetëmi YouTuber shqiptar që kam kontakt. Por ndoshta në të ardhmen si dihet kur. Kime këto finta. Ej, oba, oba. Duhet kështu pak kohen. Djem fitore. Atë ka panika në loj. Alban normal jo. Hello King i Fivës, Lundrin muja, përshëndetje, një bruda e ka qanelin Zvicër jeton, jo se njo, i kam duhet me shku në Prishtin, kalof shmir shifemi, kështu me vërdin e bot në Sony, i cilit shtet, my fortin në bot, për momentin besoj që është F2Tex, është prej Anglie, jo se MS Dosari prej Saudi Arabie. Djem 22 fitore. Hello, Exxon, se diu. Amon se jam aktiv. Gjithë kur hin live edhe masëvi fito. Unë ka tim mundëmi të shofën e të artmen, pa tjetër, në cilin ekip je. Jam me Dortmundin, është ekipi Kosovës në FIFA 19-20? Jo. Një Albanian TV, jo. Me kënë lojtë të tashtë. Së di, as vetë se njo. Po a i shumë i fort ishtë në FIFA. A je i fort në futbol edhe njetë reale. Po, isha shumë i fort. Ta është s'kam lujt ma. Thuma emrin Etlir. Përshëndetje Etlir. A mund të zërin të dëgjohet me shumë. Ka një besoj që është në regull, që shumicat kretë thunë që është në regull. A je Albanian TV? Jo. Jo. Emrin Please, Suhej Recepi.
FIFA, djem 14, kam qanë vet në FIFA, brenda, thuma emrin Plis, Cici Bogu. Qfar pozicion ke lujt në të vërtetë? Lusha bra pa Sulmusit, do më thonë 10, si Kevin De Bruyne ose kështu. Qa punon? Punoj në zyrë, sa gola i ke pas në ekipën? I ke pas në ekipën në Zvicër. Kuh, farë ban së di. Gëtinje përshëndetje, përshëndetje. Shumë i qartë ishe. Zëri shumë i ullët. Eroni, besoj se normal duhet tjetë në regullë. Fëndëm e për përshëndetje. Ska problem. Him food draft. Dim, oke. Okay. Shumë veta kam shkryt për food draft. Ty njën food draft. Ta bëjmë një ekipë. Me gjithë ju, së bashku. Këtu, duështë, jam kampioni maqonis FIFA, e kishë mi bo një bashkë, Shabi. Ja, okej. Okay. Shabi, kur je bo kampioni FIFA-s në maqoni? Emrin dhe bi emrin qyshe ki, e kam Gentian Zhuta. Sa golla kishe nu mas shumë ti në një loj? Qëfar loje, FIFA apo në realitet? Përshëndetje vla, përshëndetje vali. Pse s'po m'ban mu draft FIFA 2018? 2018 djem nuk luj ma, pin të zhurni, hajde Kate like. Nëndrim falim derit. Djem kush nuk m'kam bo follow në Instagram, të ishte shumë mirë, sa ty gjithmonë e shkruj kur jam live në YouTube. Boni edhe aty follow. E kam Getinho 77. Jo, ups, i drede. Okej. Okay. Edhe në FIFA, edhe në realitet. Olsi së di, kam dhan shumë golla. Duket se njerë kam dhan në realitet dikund këtë 8. A këtu online në PlayStation kam dhan shumë. Kam fitu 10-0, 12-0, pa problem. Shumica lojtarve asaj gjenerate lujnë ligën e parë më këdë. Po, se data shumë e vërtet, lojtartë që kam lujt bashkë në Unis të një mashonis, lujnë ligën e parë. Ma e mirë FIFA, po të në shqiptatë veç 5, po lujnë shumë pak FIFA. Rezartë e di, por gada gada lujnë ma te për FIFA, si të mos së di ka ona stru këtu të ne lujnë shumë veta FIFA, PS joma. Shkojmë për 100 like, drillon feleme shumë, banë 22-4, ooo, feleme, ta ndrojmë, 22-4 pa tjetër. Hajdim të bëjmë një ekip në draft, online draft, së bashku me ju. Ah, e kam. Okej. Okay. E këto pak. Pak sa ti hapi më mbrapa. Hajtë të bëjmë një ekip në draft. Me coins sa të hapim. Okej. Okay. Djem këtu cilën të zgjath. Kush është më mira? King i FIFA-s. Muna në chat në mi zgjedh lojtarët, po pa tjetër, gëtinë luj FIFA 14, dhe unë kam edhe luj me ty që ke qenë. Kam një të falimderit shumë. Më mëtë. 532, 442, 433, 343, 433. Ok, besoj që shumicat, ok, 433 nuk shohë këtu. 532, 442, 4-3-3 djem nuk ka, ka vetëm 3-4-2-1, 4-5-1, 4-4-2, këto 5 janë vetëm. Cilën të zgjedhë? Ok, 4-4-2 shumicat e kanë shkryt. Ok, atër 4-4-2 djem. Ok, cilën le ta të zgjedhëm këtu? Ajde djem cilin letar, Immobilje, Mertens, Neymar, Coutinho apo David Silva? Ajde, Neymar, Immobilje,
Neymar. Was geht, Bruder? Nichts, Bruder. Epo Neymarin. Shumë i cat Neymarin, djem. Ku t'ja fillojmë? Sulm, mes fush, apo mbrojtje? Djem, sulm, mes fush, apo mbrojtje? Ku t'ja fillojmë? Me i zgjedh. Lojtart. Në ma mirë, po. Sulm. Okej. Sulm, mbrojtje, mes fush, sulm. Okej, këtu sulm. Djem. Angulon Morrisonin, Jung Jo Gok, Li Dong Gok, Letalek. Dim, cilin ta marr. Cilin kines këtu ta marr japanis. Futja një, Angulo. Okej. Okay. Angulon. Me marr. Ai tjetrin, merët parin, Anguli. Okej. Okay. Dim. Zgjidhni Dabur, Lukas, Zapata, Depay apo Marega. Këtë parina, cilin dush të prishëm qefi këtu. Lukas, Kinezi, Lukas. Mura, Lukas. Oke, okay, djem Lukas Mura. Zgjidhim e marim. Oke, okay, ja fillojm. Right, middle felt. Ndjalt. Hajde djem, zgjidhni Pulisic, Proms, Anderson, Talisca, Ziyech, apo Pizzi. Cin me zgjath djem? Pulisic, Ziyech, Pizzi, Ziyech, Pulisic, Ziyech. Djem, mas shumë të Ziyech, e kan zgjath. Edhe Pulisic, po, najde e marim Ziyech. Së është musliman. Hajde me s'fush. Përmena emrin bro. Mirsa, përshëndetje. Tu besoj se di cilin të zgjethni. Por të presi njerë. Fernandes Bruno Schweinsteiger, Pablo Sarabia apo Wilshere. Gjetë janë zhota mire. Sarabia. Okej, okay, kjo di ishte. E morëm. Tjetrin, oh, Vjera, Saul, Zhoa, Motinho, Rakitic, apo Pjanic, djem. Schweinsteigerin. Për me në emrin bro, Mehmet Baftiri, përshëndetje, Mehmet. O, proje FIFA, Free Fashion, në të di Vjera. Oke, okay, këtu, dishtë e se Vjera, shumica ta zgjallin. A e qëmë të mbrojtësi i majtë? Puh, Jordi Alba, Davis, Rose, Robertson, apo Gulam? Cim për e marim, djem. Alba, Jordi, Alba, o Gent, bo video me Elsonin, po pa tjetër e nësë në tarpen, Alba, Robertson, Alba, si mduket se mas shumë ti Jordi Alba edhe Robertson. E marim Alba. Okej, okay, ta shkojmë grojtësi djaft. King i Fifes, banë mod par zotin. Am thave gje. Po ta shofim se problemi ashtë një janë shumë për momentin. Kuuu, djenë këtu cinë me zgjef. Vjen bisa karnot. Kali Gjuri apo Lala. Arnold. Ok, kjo 100% Arnold. Ta shumë brojt qender. Ok. Underweight. Naldo Varan, Thiago Silva apo Godin. Djem. Mer fejzën. Shkurte fejzën. Aleksandr Varan. Djem cil me zgjedh. Varan, Silva. Okej, okay, mas shumë ti Varan. Varan mundemi me Jordi Alba me Lidh, ajo është mirë. Okej, okay, tjetrin. Nacho Fernandes, Bailey, Maicon, Rojo, apo Rüdiger. Rujtë si mira, Silva.
Silva e Kuma, Nacho, tatë shtatë, Nacho, okej, këtu djetë atër. Ta është të portieri, shkojmë të portieri, miqë. Tani, okej, Čeh, Lopez, Čezni, Butele, apo Donnarumma. Djemë, hajtë banë mund, më bro, please genti, Nacho, Lopez. Donnarumma, Szczesny, Donnarumma. Okej, okay, ma shumë ti Donnarumma. E marim Donnarumma. Ja fillojmë pi të majtë këtu apo pi fjesht në djathë? Ku doni me ja fillu? Tregoni shpejt. Të majtë është fjesht portieri. Ma notin me Donnarumma. Majtë. E këzoni thot majtë, djathë, ku dush, majtë, okej. Okay. Në të majtë, ta? Okej. Okay. Oh. De Gea, Jarstein, Casillas, Čech, apo Szczęsny? De Gea. Këtu, djemë dishtë të se De Gea. De Gea, okej, okay, e marim De Gea. Okej, okay, super, me Nachon bashkohet. Shkojnë. Jeti sa më dure tor janë krejt, janë 10 duket. Puuu, djem. Kou. Kompani Hummels, Pique, Alex Tejes, apo Kimmich. Hummels, Pique, Hummels, Pique, Kimmich, Pique. Hajtë marim, djem pike. Djem këtu Musaco, Coleman, Sako, Skriniar, apo Rami. Dhe hiqë varan shtine këta. Okej, vend varanit. Pa tjetër. E regulojmë. Tejt, Skriniar. Okej, okay, edhe këtu di ishte. E marim Skriniar. Shkojmë të tjetri. Kuuu. Bowen, Fekir, Eriksen, Javi Martinez, apo Trezeguet, djenë. Djenë kush nuk më ka bo sap, mundet me mbo sap, kush nuk më ka bo follow në Instagram, mundet follow në Instagram e bo të getinja 77, Eriksen. Okej, okay, këtu shumicat Eriksen. Okej, okay, tash, thot pike, me varan me ndru, kjo pjesa këtu është perfekt. Eriksen, që e ka merën pak ma nalt. Okej. Okay. E qojnë pak ma nalt. Ta është këtu djemë të sinë të marë. Santi Cazorla, Ibora, Jesus Navas, Casey, apo Samu Castillejo. Bossi FIFA's. Babunski. Casey Cazorla, Santi Cazorla, okej, okay, këtu, Santi Cazorla. Navas. Hajt, tjetrin, bro, a mundesh me mbo mod, please? Santi Cazorla, Casey. Ku, djem këtu. Kemi Benzema, Werner, Tadic, Rodrigo, Hakuna Matata. Merë Shaqirin, Benzema, Çerimin, a? Dim Serbi. Jet Benzema. Okej, okay, Benzema. Edhe besoj se sigurisht këtu e ndrojmë. Po, kështu është perfekt për momentin. Vetëm këtu pjesën e djathtë e kemi linja të kuqala. Kemi, nuk e kemi as mirë. Shpresojmë që të kemi ndonjë lojtar, jo, as të keq këtu. Sallata ishte perfekt, 97-a. Ta shofim.
Fernandinho, Dombele, Alaba, Aguar, apo Kimmich dhem. Gjeti pse, shtine në të djallë. Eriksen shtine. Po, fatjon të shofë njerë, Fernandinho, Fernandinho, Alaba. Ku jeton? Mirsat jetoj në Zvicër? Fernandinho, oke okay, dhem, këtu. Shumicat Fernandinho. Këtu mundemi me e bo kështu. Perfekt. Oh, wow, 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 wow. Cristiano Baba Ronaldo. Mares Caligiuri Bentancur apo Pizzi. Djem, kou, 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 Cristiano Ronaldo. Rocky Baba Ronaldo. Hajde djem, like Ronaldo. Ronaldo Majka. A pa mari Mares je, ja, Baba Ronaldo. Për Lukas apo për Benzema djem, El Tornado. Shtine Messi, shtine Ronaldo. Ronaldo diet Ronaldon për Lukas apo për Benzema? Lukas, Lukas, Benzema, Lukas, Benzema, Lukas, Lukas, Lukas. Okej, okay, kështu. Okej, okay, tjetrin. Nildo, Willems, Labjat, Willem. Okej, okay, këtu djemë besoj që slunë rolëcin e marim katë bëzion. Vilemsin. Edhe vazhdojmë. Përshëndetje Shqipe, përshëndetje Muhammed Ali, se Zakin. Hajde vazhdojmë me tjetrin. O Koça, Mkhitaryan Power, Quaresma, apo Di Maria. Këtu O Koça e ka 5 skills. Yes. 5 skills. Quaresma e ka 5 skills. Po. O Koça, O Koça, O Koça, O Koça, O Koça. Okej. Okay. Besoj që ta shtim këtu. Se bepi kemis. Vetëm për para Benzema. Kështu djem ashtë ma mirë. Se bepi kemis këtu i bëjmë 99. Ta shofim më mbra pa Benzema Lukas, po kemi edhe dy. Kemi edhe dy. Inshallah dani Messi ose Pele e provojnë fatin. Cool. Anton Erkin Gips, ku ta dër, apo Mateus. Djem, si tham, Zezakun më mirë. Pak në gjyrë në loj. Apo si me ndoni? Nutella. Nutella. Ai do kret koment Nutella djem. Oh, Nutella. Nuk jeni normal djem. A Nutella me buke. Okej. Shkojmë të lojtari fundit. Holebas, Jimenez, Bolasi, Bartstuber, apo Belarabi. Vazhdojmë me Nutella këtu, apo Bolasi është Nutella këtu. Nutellën e bashtellën. Bëna e posh Nutella, nërqin, Nutella, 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 apet, Belarabi, Ven Silvestr, shtine, Benzema, okej, okay. Hajde nishin like, Belarabi, Arabi, Nutella, ta marim Nutella, ndjen. Okej, okay. Zijek, e shtim këtu për Varan, ndjen, ekipa besoj që
është shumë shumë titulli i live-it Nutella. nuk jeni normal. Okej, okay, tash manageri ndjem Ramizin, Ramiz Merko, Bëzion, Nutella, Lansbury, Kun, Danilinho, Fabianin, besoj se këtu prap Nutella me marë. E me në mund, shqinë e varan. Me Nutella, Shabanin, Benzema është gjinë në vendin të Fernandinho. Jo, Benzema është problemi, është surmus Nutella në Shabanin. Qatë ma gjupin, kush se ka bëzop, bëni Nutella në Ramizin. Nutella, okej, okay, Nutella. Djem, besoj që ekipi është very nice. Very, very nice. Okay, nëse bëjmë kështu, është minus. Nëse bëjmë kështu, minus. Kështu, slun roll. E po e lamë kështu atër. Ja fillojmë, a? Tjem, ja fillojmë me lojën e parë këtu. Kini varan për Santikas. Zuzaki. Këti ekipi me Nutella. Ajde. Ku që zi, ku që zi, ku që zi, hajtë në... Ije, hiko, dullë. Tajnë, menagjer, i trulla fletartë. Tajnë, mas një, dhidë minë, videri satë, shko e shqitore. Oke, okay, dëllon, ke problem me komunitetin tim ti. A ki me bë video me Elsofin? Po, pa tjetër, pa tjetër djemë. Hajtë. Vazhdojmë, nuk shtypet starti. Hajtë vazhdojmë, a kime në mu, në ku që zi, shka keni bom me mu. 7-0 ki mja bom. Kismet, Dijar Qeli, kundështari, Turk, apo Kurd, Kurdistan, ta është se edhe. Edhe se shkove i bora dhe tyra, ato ke Miran, pse ja ki vjetë, emrin Getinjos. Djem, unë Getinjos s'ja kam vjath emrin. Unë prej 7 vjet a 8 vjet unë vetë kam lujt futbal. Edhe kam qanë shumë talenti mirë, do më thonë kam bërë me teknikë shumë i mirë. Kam qanë edhe kam thonë gjdo një Getinjo më ka thonë, se bepi Ronaldinho e këtyre, Robinho e këto. Edhe unë vetë bosha shumë skills. Edhe prandaj ma kanë dhënë pia tërë, do më thonë që 20 vjetë ma kanë dhënë emrin Getinjo, në gjithmonë Getinjo. Nutella me bu, kanë do të najherë me thikë kontrolerin. E në carë po, jo pak, po shumë erë, dikun të ke 7-8 dorëza i kam thikë kontrolera. Ky Rubeni s'ka e getë e pe një golë. Gërshër për neve, po pa tjetër një zënë shka po shkrum pa lidhe. Shimi bro, heca njerë, ishala fiton, falimderi qumë. Sa nice kapelën, falim e shumë. Ape jem një gold fort për neve, pa tjetër djem. Nisja, Arsim, edhe undu. Ne ku që zi e marim. Ti mirë oranç, po të dush. Nëse se marim ku që zi, dil jasht. Ana bloku prap. Ato përqen 5-19. Erion jo. Se kam lujt shumë. Ka zo. Kozolen. Shqiptare kur o të hup gjen arsye. Kontrolerin e prisht. Ma kanë dhënë. Shqiptare gjithmonë. Ka një arsia, jo djetë. A luan televizor, a në... Djem, unë luj në monitor, se unë luj profesional, prandaj. Qishe kje emrin e plot, Gentian. Dom la, doje këtë pisin. Shumë pak po njesh live stream. Qamil, me kë ekip je. Jam me BFB, Dortmundi.
skilla gollat, se për ndryshe nuk shuhem, vetë me skills. PUBG luj e pas ka mush plot bëzeza Nutella kemi atë në Kosovë verës kismet po më më mujt 5-0 bëjshë asë për beson. Ok, ajde Ronaldo. Hajde pike, hajde. Kjo lund futbol për një men nga cili ekip je kam. Opa, kam lujt për FC Tunin. A juniort i kam bo të BSC Young Boysi. Këtu më bëm. Portiere, çfarë topi. Sterling. Conte. Sterling. Spielt den Ball in Strafraum. Sie müssen aufpassen jetzt im Spielaufbau. Wow, Neymarjo. Nimi like për Mod Fortin. Së kanë ekipe fort, cilë ekipe të pëlqen. Më pëlqen Dortmundi mas shumëti, si jam tifo. A për ndryshe për ndryshe Barcelona, Liverpooli, Reali, më pëlqejnë shumë ekipa. A ju shkru një njërë, për cilin ekip jeni tifo? Shkru një në qatë djemë. Për cilin ekip jeni tifo? Barcelona, Reali, Barcelona. Në më da si Real Madrid, Barca. A ki martë në Kosovë, ki smet po. Dallimin të Tottenham me vesh për dresa të bardha. Baba Ronaldo të nuk qita zmuj në mund hajgare. Dje, mune po të koncentrohem vetëm për gola, mundem t'jap me njerë. Por, unë duha pak edhe për ju.
Przeciwny do skilla. Ma rasy, nie? Nejde, hejde, děma, šou, se nejde, nejde, bavene, fifas. Jaká sa minuta, jaký lojen? Online až ga džaš minuta, ga ni pjes. Djema dani gol, koncentrou. A se skagajde. Se di. Kad pa problem, onda mi me fitu, djem. Pjesa parë në shumë bon kokna. Ka në i turnir, për moment, o gjithë e mund është më bërë mod bre. Ku bërë e pja një. Dje Liverpool këndër nuk u kanë loj shumë e mirë, su kanë derbi, si kur Liverpool këndër Barsës. Egzon po është shumë e vërtit, por Liverpooli dje edhe minutën e parë 1-0, edhe ato vetëm vetëm taktika të rlushin me mbajt 1-0 dhe në fund t'ja dhamë 2-0, kryesoria me fitu edhe prandaj finale dje ma është në gjërë kryesoria me fitu si ke lujtë si ashtu nuk pjët kërkush atë pëlqej që shkoj finale e UEFA në Champions League po që është FIFA më mod. Koncentrohemi pak t'japim na i gol. Madha 2-0. A t'ja kthejm djem. Origi ga hëmër si në tërla. Pressing pack. Auch dieser Ball kommt an, das macht er gut heute. Geht gut dazwischen, weg ist der Ball. Wenn es jetzt schnell geht, dann wird es gefährlich. Conte. Den Ball holt er sich vollkommen problemlos. Luis mehr per Momentin. Dort mal konzentriert ein paar Täter. Stativ. Hat hier diesen Pass, weg ist der Ball. Er bekommt Hilfe. Macht er gut hier, klasse aufgepasst. Eben nicht fast getroffen, sie ärgert sich immer noch über den Abendtreffer. Toller Pass. Nuk don, na gi Instagram, nëse ki qojë linkin, dem modat qoja një shpet linkin e në Instagram.
Hajde Shqipen, hajde në njëm, hajde. Urime 1600 subscribe. Faleminderit shumë, djem. Faleminderit. Në qo se fiton që këtë, hal hal. Hajde japim, gaz. Hajde ndrojmë Lukasin, Benzema. I pojmë 2-3 ndryshime këtu. Shtu, ajde një djem. Shtu ban në urime 1600, falim derit shumë. E keshe nu në finale kur u ban e kampion. A, sa gole e keshe nu? Se luet njërë, dyje luet, njërë mrejnda njërë jash, lojën e pare hupa një, dy një, lojën e dytë 7-2 e mujta. Do thamë komplet 8-4. Koncentroj ju. Po, pa tjetër. Hajtë koncentruemi. Baba Cristiano Ronaldo. Shippe! Si. Që ke ba me pare, që i ke fitu. Djem shkova në Dubai me shoqen, dikund të 500-600 franga dhash për ndim, edhe në shpi, pak mamit, babit, në pushim shkum në Egjipt. Hajde, njeti, ku e ki atë shokun që e patë dje. Dion, aji nuk ashtë shoku, aji është vlaj, ashtë për momentin lartë ashtën. Do shtë bimë ma mbrapa. Dhe ne shkojmë, t'japim edhe një. Shumë gabime janë të bo. Shqipe fitoje, GG, 0 dislike. A ban me mund për zotin e di, a je vlavi i getit, po. Djem tash, shpresojmë që ta fitojmë, se 2-0, të në 2-2, e tash 4-2.
Ey, Penal! Kovaš baba Ronaldo. Shit, I just want my this shot. Kështë të thonë me punu, veç luj FIFA. Bravo, shuto me portier. Rendin tjetër kismet. Benzema. Hajde shkojmë. Hajde zirë. Pum, djem. Kjo gol ishte për ju. Me Cristiano Baba Ronaldo. Cristiano Baba Ronaldo. Në ndërmjet të gjithë një repetim, nëse e bën 1 milion sapo e kishe lënë punën. Uf, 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 klip, klip. E ke smu, bro. Draft to Lupon, get rid of draft, our champion. I don't like, oof. I'm born with a little, please, legend, yeah, well, no. Scam at Forza Ronaldo, FIFA, no, thiesh, beast, yes. Si, t'kryet loja, I have seen FIFA. Shti ashtu kajt. Thirë një ambulancë me qënë spital. Duhet t'jen. Kërkoj mas shumë ti Ronaldon. Ball.
Ey, penal! A po... Lekë, unë tu, ta që hamë të proferin. Ta që ka shqip startin. Ake, ka të... Marloni... Bye, bye. Iku. Iku, djen, iku. Iku. Ajdu të shofim e njerë gollin, se ishte nice. Ku, ku, baba Ronaldo. Ki... Tak. Ku... Nice, nice, nice. Shkoj me kajtë. PlayStation ka dhe pinatit. Duhet me dit, me kan ka pun, po. Ka tham, ma mirë i thiri zja fisë ambulancën jep me kësi. Ke përzan prej FIFA-s, time finishing. Për 4 milion franga e kishe lan FIFA-n për një vjetë. Miran po, pa tjetër. Qishe... që ishtë u topin me lë dyshin edhe në atë si tush në atë drejtim që shkonen me rë treshin me që për pare atër onë në të majnët, onë në të djathë së din si me shpjegu ma mirë këtu me lë dyshin atër në atë pozicion që jetu shku me rë treshin për para atër në të majnët ose në të djathë. Jaj, djem. Hajt, se ishte aqë i bukër golli, ta shofim edhe njerë, për ato që se kam parë. Tak, hajt, tuf, buf. Nice, nice, nice. Nice. Hajte, alo, alo, ambulanca. Mamma që jam fanë si flak t'i joti. Të Albania Today, mundemi nesër me kontrolën qyshe e qonë topin qyshtu. Me lët dyshin e njës edhe në atë pozicion ku jetu shku, me rët rashin për para edhe atër në djath ose në të majnët. E ke blit të isha për Bajram. Jo, hala jo. Shko dheri në... Finale. Ok, djem, ajde, e qëmë derin finale, se këtu mundëm me bo pa ka i gara. A i kim dhe tesha për Bajram. Hala jo, duhet nesër me dar, po të mu nuk asha shumë me rëndësi, kryesore me i vesh tesha treja. Për ajnë Bajram i sot, se në ashtë qësë ban live për Bajram. Ashtu e këzon, do shta nesër boj. Se Bajrami martën është, a kina i femën përveç grunë. Jo, vetëm grunë e kam. Cilin vetër e ki favorit në FIFA, Baba Ronaldo. Sa 5% telefoni, baj. Amba moderator, please. Opse mi ki vjetë skillzat. Fitim së di. Më ndëm në bletesha se zban se mare. O, këtu kure hekin du të gjdojrë me në. A ki fmi jo e këzon? Skam fmi. Vazhdojmë djem. Këto a nuk dojnë me lujt, apo e shofin e emrin të eme dhe kam frik. FIFA ban. Sa vjeti ki, i kam 27, ja bur, ta shem sun të në trikin, haj. Fitim s'ka gajnë, ne ta mësojnë. Alun Fortnite, su me rral, ka dhe njerë luj, ka dhe njerë jo. Ma shumë ti normal që FIFA luj. Ku që zi? Ili prej, ka je? Prej ka je, jam prej struge. Ti preka je.
Die haben Schkruni gekriegt. Ich hoffe, nicht verstanden wird. Fällt mir schon auf. Schkruni kriegt Pikujeni im Chat. Schkruni Pikujeni, die haben. Nicht schicke Klasse, sie kann das ziehen. Bravo. Hi. Kreid kunde starve, tashi apim gani gol me El Tornado. Shkup Malishev Gjakov, Istok, edhe nga Franca, Shkup Fush Kosov. Ok, Gostivar, prej Kuksin e Shqipri, ok. Për Kuksin kam lujt 3 muj, futbal. Bushtria City Mitrovica. Nga Kumanova, Gjilan. Femra ime sovjetika i ka 23. Super dazwischen gegangen. Oh. Penal. Jo, shkup, shkup. Pi Gostivari Istok. Shkupi. Din me lu futbal miran po, pa tjetër, bushtri, pitetove, ferizaj, ma e vogël se ti po, shkup, shkup, Tiran, Prishtin. Se mbemi se i dio e kam e gzon, okej. Hajt marasin, ja. Si e kem bjemrin, e kam zhuta mbjemrin. Nuk shutin, oj, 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 Lukas, Lukas, Flejva. Jam prej struge, që sajloje që se një mirësore. Jo, mirësore të bëjmë një dit tjetër, se duhet, bas draftit duhet edhe me i lujt do loja tjerë. Këto në FIFA në Ultimate Team, Weekend League. Më kam bet edhe, shumë loja, edhe 5 loja më kam bet. Zdroje.
Kumas faz Nifitan. Kuro iftarin Zvicër, iftarin Zvicër është 9:25 më duket, a 26 këtu. Të ju, kur është? Hajde, tash Kristi. Një gol sa erdha poshtë. Okej, okay, atash për gol japim me njerë, por dua special. Oh. 25 mullet, 11 minuta, 93, 80, a je tu agjeru, po e nësar jam tu agjeru, 21 mullet më duke, 81, okej. Okay. Shumica 8:10, 8:15, 8 ora. Okej. Okay. Në Francë 9:52. Pyte. Jeni të maje X trust nëse do mi jam marr topin ma fort edhe ma. Ajke okay. Kry karrierën e Alex Hunter. Jo, vjet po si mjet jo. A ki shans me hit top 100 tash jo ma. Se isha 14-0 edhe i bora mbrom të hupje, se isha live e pare në YouTube 7:55 në Shqipëri. A i ki 23 fitore, 23 po 22, se di 22 i kam për momentin fitore, po. Sedon, Ronaldo, Ronaldo, majka. Kush e amër topi? Ajde Bobo Ronaldo, shipe! Ajde një shipe! Sa her ke marrë pjesë në për turnirët të Zvicër, cilin vente ke marrë? Zvicër ka marrë shumë her pjesë, për kampionatin e Zvicër se kam fitu, jam kampioni Zvicërës. Ka të zorë që i shpi bon trigat, unë e di, ama i bojt le ofta. Shumicën me R3-in. I bojt fintat. Zoj a theba po bam ej oh çfar golli të ishte kjo djem pu penalt, edhe kjo këtu e bon penalt. Ore, fej, ropë. Shqiptari me një direkt. I Zvice, u, mashallah, unë që jam i mahalës duhet me... Një qënë erë po i marë. Okej, okay. Djem... U, s'munde me... Portierin, ha? Oh, ma kap.
kapin me diz tashe, para jer. Ki. Ajde portiere. Ej. A što? Dhe për mu ta shish. Të të ndrojmë Lukasi me Benzema, FIFA, PES apo FIFA, FIFA, FIFA djem. Oh! Qfar gabimi. Urime 1.6k, fëllëm në shumë. Ajde tash duhet pa tjetër një gol me i dhëm. Lujti portierin. Benzema. Die Riesenchance auf den Ausgleich. Aber das war natürlich eine Riesenparade. Aus der Entfernung unglaublich. Da ist der Keeper ganz energisch. Der Ball ist erstmal weg. Benzema. Cristiano Ronaldo. Das macht er richtig gut. Ronaldo. Erhalten, aber der Ball weiter im Spiel. Ball raus. Gut von Petit. Es bleiben hier noch 8 Minuten. Look down. Sedonen. U bloku kret. The most Gina person. Unglaublich, hey. Kështu është kur tallesh. Hello boss. Ai. A je prevelește, po prevelește. Unglaublich. Nu kyte. Se do të fati. Pashëm lojim. Iko.
Hajde edhe një. S'ka shansë. Kur ta don, ta don, kur s'ta don, s'ta don. Na është të lirin. Luni një kundër një. Jo son, ta kam një një vipë dhe në qysh mërë të rejnja. Po... Kur ta dhe është ashtu është. Ej, o qa, ti rrën një prej vileshtarve se të këshi jam. Se të këshi jam. Ej, ku je maj miri, shipe blart për shëndetje. Djemë si që shini, shuta kam pas shumë ma tepër, por e ku je maj miri, shipe u kry, John Wick. Agon, bosh mirë, zoti ka bu. Zoti ka bu. Tu sa e kemi orën, 8:05. Ti hapë një këto do paks. Hajtë se të bojët mirë. Hajtë se të bojët mirë, një orë pa tjetër. Ja dhe me keqë mos më mërzit. Kam një shok duhet për herë me ja bo rafsh se Klesa 4. Qel pak, po i qel? E të sa bojmë një kundër një. Nej, nuk të lë me qëllu, po ku je oj mali, festin për shëndetje. Për hajr Bajrami, për hajr. Oke, se kemi ala, po edhe pak, me këtë ekip je bo kampion e Zvicër, rinore. Jam bo me Young Boysin, sa të lu është në modën 85, krenaria shqiptar, krenaria. Modën 85, do më thonë çdo rejtar e ka fuqin 85. Fitova kunder Test Ranger, aja është në për Gjermanie. Lunë për FC Basel. Edhe është në dyër, jo, njërë është bo në Europian i pari, edhe dyër është bo në Gjermani, ma e miri. Rion. Për momentin jo njërë, Young Boys është ekipi Zvicrës, po. Young Boys është në dyër, me rinë tash është bo kampion i Zvicrës, edhe në futbal të vërtet. Djemë lujt, Foot Champions, edhe një lojt, dy lojt, edhe atër bojmë një gati për një ftar. Atër shpresojmë që nesër bojmë prap live. Merë rachisën edhe kemi ekipen. Kime pa nga bo krenat. Rinor, edhe unë du me pas rashicën e këto, por problemi është në kur lunë weekend league, duhet me pas pa tjetër ekip të shumë të mirë. A kime artë në jenë në Skenderajnë, në Kosovë. Së di, si djetë, sa sa e ke mujtë. Ka mujtë kompletit 4. Lueshtë 2 loja, lojën e par hupa 2-1, lojën e 2-të 7-2 e fitova. Me bari golla. Në përshëndetje nga Kumanove. Përshëndetje, Blear. Po, është mundëm i të shofën videon, babon. A, po. Basë kësa loje. Basë kësa loje, djem, mundëm të atregoj videon. Që e lujta, do në thonë, është në krejtë aty. Si e kam fitu finalen, e pas kem vit. E lunë në e loje tjetër përveç FIFA-s, po luj nga dhe njerë edhe kështu për hobi Fortnite ose PUBG, po jo shumë për hobi. Si? Për hobi. Jo. Hobi, hobi. Konzentriert zu spielen. Und das ist unsere Chance, kurzen Blick auf die Aufstellung zu werfen. Von uns mal ihre Chance. Kurte Wisch, Duro, Neva, der Wim, der Bremten, Gerte Hanen. Der Jemen ist ruck. Kotte Bremten, das. Jetzt
Duro jetzt der Struga eSports, der Duchani. Natürlich mit Duchani im Ton. Der Munde mit der Tab in 2 Minuten. Chat ruhig in den Computer. Also PlayStation. Also PlayStation, boah. Seriosisch, boah. FIFA të mëllit në PS2, jo. Hobi edhe Shqipër, po e di. Ose qërimin. Këtu se ke qërimin, no? Du schon an Jelun Fortnite. Was denn? Der Duchani hat. Ja. Also Kurlun Barcelona. Okay, super. Oh, Mara, Senja. Du schiefer Twitter. Halt dort konzentrieren. Dopo per assorbire Die Melun, FIFA, Vlajut, po. Un ushtroj dhe, i ushtroj lojtar të Wolfsburgut, për FIFA, profesional. Luna her NBA. Jo, NBA, jo. E ju qëfar luja Luni ma shumë ti? Kur do vi dhe bojmë një kundër një pa duro të të prish pak. UFC. Kuzhe ka shet UFC? Shpenca linë. Dil driblon njerë me portierin. Kuzhe shet? Exoni. Sejdu. Sejdil.
Wegen League wäre es nicht sein. Nicht so, ne? Oh oh. FIFA, the UFC, kuje Babik. Black Games, ja bre, Babik. Ty kuje. Ja, ni shoot, ni goal. Kunde stari. A mundesh me mujt F2 text. Si djetë kur, nëse ushtroj pag, do shapo. Sa unë shumë vete e kam mujt, ato top 100, top 10 që jam. Karrier modus. Po, në të ardhë me ndorë kismet po. Kam ardhë me një shok tash verës dhe do luajmë Fortnite. Okej. Po duro. Sa vjet i ki? Unë i kam 29, a Genti i ka 27. Ke pa finalen e FIFA tashi që ishte, Champions League, që hupi Night Watch. Jo, së pash. Tash, a ki me bo livestream për gjdo dit? Zbesoj gjdo dit, por 2-3 në javë sigurisht që po. Probir e i fakt vi maglë. Cili lur ma mirë Fortnite, për ne dyve, asë njërë, katastrofi. Jo, si jemi shumë të mirë. Ky Genti është pak ma mirë, a une shumë i dopt jam. Atë që kërkom, fëllë me shumë Rinor. Bonë nda një drinë, apo? PUBG lun Genti ma mirë. A unë si a dy PUBG's. Unë veç FIFA dhe GTA. GTA, GTA. Hello Babik, hello. Me punt mirë dhe food drop video nëse ban ish kanë super. Okej, okay. Hajde një go, gërshan.
Hai, trei în rovă, te aprobăm, po. Mor țâcăți. Team pressing. Dopo pas, muș. No, çfarë topi. Oh, vërtet. Noch sind hier 20. Ah, ja, con amiga. Shumë djemë të mirë po dokni. Falenderoj shumë, falenderoj shumë. Falenderoj shipë. Sa e kemi 8 ora 20, ok, edhe 1 orë e kemi iftarin. A kime bërë në e vide tjetër me top ship, donat pa tjetër. Me ka një aty me vlavin. Gëj! Keni naj internet kafe, po, po në struk e kemi. No. Maj forti e veç vazhdo, olti. Shajs. Ashtë e vërtet që në Zvicër me dalë qytet. Si me kanë në Kosovë për shqiptarëve. Si? Dhe më thamë që ka shumë. A, po. Shqipe ka sa duesh në Zvicër. Hej. Upi musht me internet kafe. Qar pa qete ka qa ma e mirë ta? Qa kja qete? Obama jam. A une Ronaldon Prime, 96. E kam qelë. Bei Zemmer. Sie hat Don Kosov. Paul Mirn Struk hier dann. Na Matze Doni. No, la te vicel ja, opa. Graš noob. Naš, jak noob? Jak. O, ki hinge v rungu tšom, ne. Zoma hinge. Salve jo plaku, čau, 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 šipe. Dve trit kam vdam. Kanë thamë me njës që kam bjejmë zhuta, zbanë me lu se ta palojnë. Se ti më se kam të gjurë asë një. Asë unë e kur. Veç ju dy bashkë. Donat, jam të i lujtë loja ultimate team. Vajsi. Dhe prandaj.
Gatinjam, dokaj ti, ki bo videl meni youtuber na Zvicer. Rinon med silin youtuber. A ke hangar iftar. Jo, ne e kemi... Ti ke bo, do shamo dol për Elsonin. A, Elsonin po. Iftar e kemi ne 9:25. Dje. A, me youtubere, po, me youtubere ka po video. A, po, një po. Youtubere në Zvicër, po. Po, ajo është... Hajt shaj një herë, unë nënën ja treqa. Hajt djem, ti hapim edhe njerë draftet edhe egzonë. Ose hajt ta bëjmë edhe një fitore edhe atër e krymë për sot. Kismet atër nesër ose... Vazhdojmë. Me draft ose kështu diçka. Bo, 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 Ronaldo 96. Ki, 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 ki. Kja. Jo, kismet, po, po. Qishe ka emri vlavi jot, Besmir. Lavda KMN. E tjem falimderit kretve që më kam bo sap. Kush s'ka bo ala, edhe don me na për kra, mundeni me bo. Leoniti thot, ka me tsoz qiki. Hajt, ja të regoj shqiptarin. Hajde! Hajt, e tash, Leonit! Vetën se vim piti e të koncentruen. Du të pak të nëzhej. Shmendi! Hajt, koncentruen djen. Tash, s'ka ma hajgare. Fertik lushtik. Rino GG Pro, SRF Digital. Hello, Bo Iftari. Këtu në Zvicër ala jo. Këtu ala jo. Leonid, kjo ishe për ty. Me Juli, Juli, du mis Romeo. Le, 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 me Julit. Corneri un po', po direct, kam. Hajde vazhdojmë, koncentrohemi, tha. U bon, Kosovës në Gjermani, ala jo. Kur është në Gjermani? Sërsh, nga e kërët. Ibrahimovic, Ronaldo.
du kannst sehr PlayStation. Flag von Chip. Man kann auch nur Ried. Okay. Ein paar erst mit Boss ab. Exxon Slim again, PlayStation. Another game to Slim or Dona Slim. Wiesbaden, Germany, not the trust that just. Just okay. Ciao, Thea Chaffin. Kusha Schwitte. Voila, Nupi Fifas, Arti. Arti Hitbert. Nupi Fifas. Look at Heid again. Dittmer. Heid Dittmer. Besmira, Kenny Naivla, Tietri, Ode, Vec, Nimotor, Kenny. Horti, haide kundër mua ma vonë. Po të fitosh mua, të mund është kundër Gentit. Kryte njëftarin, Zoti Kabul. Kur dush, Arti. Okej. Okay. Shkrua emri në PlayStation dhe t'luim tash. Don't
gedrückt habe. Nochmal ruhig. Da kommt der Pass. Reus! Oh. Naja, das war nicht genau genug für Marco Reus. Die Chance! Und da Baba Firmino, Bobby! Warte, ich kann nicht lachen, dass das ist. Muss ich geht ohne Fibes. Ein Name verstehen, aber es lernt mir kein. Gëtinja folë ma shumë se Spania është. Jam tu koncentru për momentin, se më duhet edhe një fitore. No, ja është për ndodhë. Ja. Edhe për ndaj, Gëtinja që salun FIFA. Që... I 2008-ës. Profesional që 2 vjetë. Që ti arti. Gjeti një forma shumë. Jo, është okej. Ta ndrojmë njerë. Felixi. Ta ka i natin loja s'do me hi gol. A ke ardhë nëj herë në Kumanov. Kam kalu ca herë. A në qytet jo. Alun klasika alternativ, klasik. Gati nga fru, iftar ishala zoti ka bu tonbe. Amin, ishala. Ich werd. Oh, das ist doch nicht. Bravo, Schippe! Shazanin Mitzit, Maikut. Erion Ska Klasik, FIFA, veç amatër, beginner, semi, pro, dhe alternativ, ashtu. Shazanin se mezi ponijet, a mezi ponijet. Besoj që tash është ma mirë, afrum pak mikrofonin. A është ma mirë? Ruhige. Du bist am Führen.
Real City. Però dai, nüt. Qui kret për para i ka. Ti presim në mamë, se është nüt. Dani da Costa. No. Të glit perfekt. Kiwi. Fantasi legend. Me qka e bon Shqipen? Si me qka? A, me... Po, me R3-shin, 2-jer në të djath. O, qa të upi. Te dyta her me mbajt. Baro një lojnë, a te dufte. Në thonë me R3-shin, 2-jer në të djath me mbajt. Te para her, do thonë e shtypë për mdjallë, këthejt pra mbas të dyta herë me mbajt në të djallë. R3-shin. Juli, du bist Romeo. Du musst Gangster doch süß. Die Tore dir. Das 90 Minuten, 2 Gola. Keine Chance. Uff, zwar Schutti. Du bist am Ende top in der Art. Schau mal, Dante. Unë, Tobin Art, unë besoj se Messi. E ju? Që është bënë bicycle kick. Pse... Vi du të mahtesh, fraktër. Me lëtë dyshin edhe shut. Feju do sa, ka frakt gane qekët. Messi, salva, Messi, Messi. A ju si me ndoni, kush bëhet ma i mirë? Tash, 23 fitore i bom, djem. Gjulli, gjulli, të pëshë Romeo, të pëshë Gangsta dhe Suks, pëshë Romeo. Van Dijk. Messi, Messi, Van Dijk, Salah, Messi, Salah, Van Dijk. Asensio, Mod. Qami? Kushe ka pale? Rino, besoj se shumica të kam pashko. Ma... Që i... Lytë. Van Dijk. Ndo shta blartë dhe Van Dijk. Po unë besoj se Messi. Nutella. Rocky Nadra. Rocky Balboa. Okay. Apo Cristiano Ronaldo. Ose Messi ose Van Dijk. Lëshoj e zonin pak majkut. Shpat veseli. O Messi e mirë se Aigare bana parzit. Getin jo festim. Përshëndetje Qamil. Hupi Joshua. Po
Meksikani e dërmoj që është atë, se meriton Ronaldo. Jo, se meriton Messi ose Van Dijk. Për mu Messi, Kevin Prince Boateng. Jo, Lori Kcana. Rokin Gjume ka topin e arte ka. Je baba. Igli Drini, ciao, realitet, hello, hello, ciao, si jeni quna? Higuain, jo Pepe. Liverpool, ke? E Don Zhegrova. Loris Karius. Shumë je baba për vje, për mua je nëmë një në FIFA, isha da bëhesh kampion bote. Falim deri qumë shpat, se s'kesh knej qka u bon. Qika leqi. Mot geti bash zotin, ti e mirë. Geti janë zhuta. Mot geti një ti e mirë. Topin e artë të fiton ish portieri Liverpooli që kam brojt në finale me Realin. Kariusi. Karius. Nagatomo. Pro je, kani falimderi qëm. Nagatomo. Shaqiri me riton këpucën e artë. Kam aloja, nëse keni iftarin. Jo, djem, ishte loja fundit për sot. Problemi është nëse ne iftarin edhe pak e kemi, duhet me u pregatit. Falimderi t'ju, si gjdo e shumë. Që keni qënë prezent. Zvicër, darkën burat të bëjnë, jo gratë. Ibrahima, jo, talen, pitch, talen. Nutella me fitusën e manë, se shkrijet. Topin e artë e merë sala, 100%, si dijet kur. Të shofim, bravo, Alma, aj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 
Djem, faleminderit shumë. Diçni në Instagram, aty mundeni... Po, në Instagram ishe një kret, kur hyr live, kret se ndet. Faleminderit shumë që ishit sot prezent. Faleminderit. Zoti kabull kretve. Kalofshit mirë. Kalofshit mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ciao, ciao. Rupafshim.